Kosova dihet që përgjithsisht i ka ligjet e mira, por institucionet i ka të dobta. Ligjet duken bukur në letër, por zbatimet e kanë bukur të mirë. Më shumë se gjysma e projekt ligjeve që na vinë në kuvendin e Kosovës, janë plotësim e ndryshim i atyre paradrake, që do të thotë se nuk ka vlera e vizione e reforma, por përshtatje. Para një dekade, presidenti i sotëm, aso kohe kryeministër, pat premtuar liberalizim të vizave për 15 muaj. E para 18 muajve, kryeministri i sotëm, pat premtuar liberalizim të vizave për 3 muaj. Haradinaj e Veseli, si dhe ministrat Abelard Tahiri e Dhurata Hoxha, premtuan për liberalizim të vizave këtë vit. Që të gjithë këta, me në krye thalqin, janë gënjeshtar e mashtrues. Asnjëri prej tyre nuk jep dorëheqje. Kur nuk janë tinzar, janë zullumqor. Populli e shteti ynë nuk i meriton këta. Me fjalë të tjera, ky koalicion qeveresës që kemi aktualisht, jo vetëm se nuk e ka luftuar korrupsionin dhe krimin organizuar, por ka shkuar edhe më larg se kaq, duke kapur të gjitha institucionet shtetërore, ndërmarrjet publike, agjencitë e pavarura dhe shërbimin civil. Nuk mund të fajsojmë bashkimin evropian apo zyrtarët e ti. Faj është të ky koalicion qeveresës, të ky regjim që çdo dit është duke rënuar jetën e qytetarëve të Republikës sonë dhe duke errësuar perspektivën e tyre. Para dy vitesh, krye prokurori i prokurorisë speciale të Republikës Kosovës, Reshat Milaku, ka thënë se për hir të liberalizimit të vizave për Kosovën, i ka ngritur 23 akt akuza për krime të autorizuara dhe për keqpërdorim të detyrës së zyrtarëve të lartë, si kryetar komunash, ministra e zëvendës ministra. Pra, këtë e kanë bërë për liberalizim të vizave që nuk e fituam. Jo për drejtësi e për shtet, sepse për këto duket që nuk ja vlen si pas tyre. Përgjegjësia duhet të ketë një emër, duhet të ketë një adresë. Është ky koalicioni qeveresës, që erdhi me trumpetimin për marrjen e vendimeve dhe reformeve të mëdha dhe se bëri asnjërin, përveç se dështoi në tërësi në agjendën evropiane të vendit tonë, duke bërë çdo gjë në fuqinë e tij për të mohuar praktikisht lëvizjen e lirë të qytetarëve tonë. Koalicioni qeveresës pat premtuar se deri në fund të vitit edhe do të aplikoj e mandej edhe do të marrim statusin e vendit kandidat për antarësim në Bashkimin Evropian. Sot ne shohim se vendi ynë asnjëherë nuk ka qenë më larg Bashkimit Evropian. Niveli i zbatimit të reformave evropiane asnjëherë nuk ka qenë më i ulët, ndërkaq Kosova asnjëherë më e izoluar. Viti 2018 shënoi humbjen edhe të një viti tjetër të rrugtimit drejt qëllimit evropian për Kosovën. Qytetarët tonë mbetën të izoluar nga ky pushtet i korruptuar, ndërkaq reformat evropiane ngecën dhe shteti ynë shënoi regres në të gjitha fushat. U bëjmë thirrje të gjitha tyre që të mos i izolojnë qytetarët e Republikës, por pushtetin e pamerituar e të korruptuar mbi këta qytetarët tonë. Kur do që të vijë në seancë plenare, në Kuvendin e Republikës, grupi parlamentar i Lëvizjes Vendosje do të votoj për transformimin e forcës së sigurisë së Kosovës në drejtim të bërjes së saj ushtri e Kosovës dhe forcë armatosur e Republikës së Kosovës, siç ne besoj që duhet të jetë ajo dhe duhet të bëhet e tillë. Çështja është që teksti i projekt ligjit në lexim të dytë do të ngelet në letër sa i përket transformimit të FSK-s, nëse ne këtë nuk e shoqërojmë me buxhet shtesë. Dhe është për të ardhur keq që propozim buxheti për vitin 2019 nga qeveria parashë buxhet për FSK-n edhe në vitin e ardhshëm vetëm 58 milion euro, që nuk është as 20% azëm e ministrisë infrastrukturës, së cila do të ketë buxhet plot 300 milion euro. Nga shpallja pavarësisë, korrupsioni ka qenë pjesë e pandashme për shtetin. Por sa është e korruptuar Kosova, kuptohet për shembull, nëse e shohim se
600 milion euro janë mbledhur nga shitja e të gjitha pasurive publike, në ndërkohë që një autostrad ka kushtuar më shumë se dy fishi i të gjithë këtyre të hollave që janë mbledhur për nga privatizimin. Pra, ne shesim lirë pasurin publike, e blem shtrejt me paran publike. Mimi cili është shumë fish më i lartë se në cilën do rast në rajon edhe më gjerë. Për Z-Mobile, ne ndajtëm 34 milion euro, edhe pse, si pas kontratës së MVNO-s, ne kishim dhënë 75% të ardhurave për se cili numër të cilin e ka operuar kjo kompani. Për kompanin Limax Qalik, ne kemi paguar vetëm për zgjatje në pistes së aeroportit 34 milion euro, në ndërkohë që për të njëjtën kompani kemi shitur të gjithë distribucionin e Kosovës elektroenergjetik. Lëvizja vetëvendosje ka bërë iniciativa ligjore që do të ndryshonin këtë paradigmë, por aktualisht është duke hasur në rezistencë në komisionet gjelse në parlament, pikërisht për shkak se në parlament ka deputet të cilët pasurinë e kanë fituar në mënyrë jo meritore. Lëvizja vetëvendosje do të shtyë iniciativa ligjore që kanë për qëllim thelbësor dy gjëra: të penalizoj pasurin kur nuk mund të penalizohet personi, me qëllim që të konfiskohet pasuria e pajustifikueshme. Dhe dyta, barra për provimin e përjardhjes së pasuris nuk duhet të ngelet hetuesis në tërsi. Ajo duhet të kaloj poseduesit të kësaj pasurie. Agjencioni kundër korrupsion, me thonë drejtën, nuk ka as mundësi, as kompetenca, edhe as nuk është kriju me qëllim të luftimit korrupsionit. Agjencioni kundër korrupsion në mënyrën që është definu, që është themelu, vetëm sa e kryen në rolin e një lloj OJC-je.